Zvoglon kilet dhe regulon acidin. Nuk do ta besoni se çfarë ndodh me trupin tuaj nëse e hani këtë për 3 ditë. Në këtë video, unë do t'ju prezantoj një recetë që do t'ju ndihmojë të pastroni yndyrnat nga zorët tuaja, por gjithashtu do t'ju bëjë të humni në peshë dhe të regulloni sasinë e acidit në stomak. Kjo është një sallat vitaminash, përbërësit kryesor të cilëve janë të bollshëm në vitamina dhe minerale të ndryshme. Përbërësit janë shumë të lirë dhe mund t'i gjeni kudo. 1/4 e lakrës së bardhë, 50 gram pancar, 1 karot, 1 lugë gjelle lëng limoni, 2 lugë gjelle vaj ulliri. Përgatitja, në fillim zjeni lakrën, pancarin dhe karotën në ujë me kripë. Më pas kullojini, shtojini sipër lëngun e limonit dhe pak kripë. Nëse doni, mund t'i shtoni majdanoz dhe selino. Futeni në frigorifer për rreth 2 orë të ftohet. Në fund shtoni vaj ulliri ose vaj tjetër vegetal. Mos hidhni më krip. Sallata juaj është gati. We'll be right back.